Je tu kqyr telefon edhe del një haram, e sheh, e sheh syni, edhe hjek. Ose je tu i grah veturës tane, edhe kqyr e kthen kryt, sheh haram, e kthen kryt nena. Domethënë, qysh je tu pa e sheh pahiri, e largon shikimin. Në këta nuk ka të keqe musliman, kjo nuk është haram. Kur është haram? Kur ti e ke pa, edhe e ke edhe kur e ke kthy apet me kqyr dytën herë qatëherë, qaj është haram. Domethënë, pse je tu kqyr ti telefonin, edhe të ka dalë një haram, e ke hjek. Ose je tu i grah veturës tane, e ke pa një haram, e ke largu shikimin. Nuk ka haram për ty. Nuk ke ba haram, s'ke ba gjynah hala. Kur të kthehesh edhe një herë, qaj është haram. Për qata i ka thënë Muhamedi alejhi selam Aliut radiallahu anhu ka thënë shikimi i parë është i joti, domethënë nuk dëmton kurgja. Shikimi i dytë është haram. Ka mundësi që ta zen synin një haram, e largon shikimin, eudhubilah, e largon shikimin, astaghfirullah, nuk kqyr ma, ama bani u ktheve e kqyr edhe një herë, ajo është haram. Po folim për gjana që kanë haram në bazë më pa. E qysh është puna, musliman me do të ri që i koqitën telefonit, e i koqitën gjanave, e kqyrën jo shikim e nja, e dy, e tre, e dhetë, e sahat harame. E lusëm Allahun azze ve xhel me rujt të rijtë tonë prej shikimeve haram. E lusëm Allahun azze ve xhel me i pastru sytë e muslimanëve prej shikimit haram. Nuk ka ma i mirë se sa ai sy i cili nuk kqyr veç se sa hallall. Nuk ka ma i mirë se sa ai vesh i cili nuk dëgjon veç se sa hallall. Nuk ka ma e mirë se sa ajo gjuhë e cila flet hallall, han hallall. E lusëm Allahun azze ve xhel me i pastru vetat tona. E lusëm Allahun azze ve xhel me na rujt prej harameve.